Me zgjidhje problemin për mbytjeve të disa lagjeve të fshatrave Barç dhe Shamoll, si dhe disa bizneset vendosura në pjesën veriore të unazës së qytetit të Korçës. Kjo është bërë e mundur nga ana e drejtorisë së ujitje kullimit, e cila ka filluar punën për pastrimin dhe thellimin e shtatit të përroi të fshatit Barç. Një gjë e tillë bëhet me dije nga drejtori i drejtorisë së ujitje kullimit Genti Aliçkolli, i cili shpreh se për shkak të mospastrimit të këtij përroi nga inertet në grykderje, inertet këto që vijnë nga rrëza e Moravës dhe shkaktonin probleme tek këto dy fshatra. Drejtoria jonë në bashkëpunim me Bashkinë Korç ka nisur pastrimin e përroit të Barçit. Në gjysmën e gjatësisë së tij, pra rreth 3.2 kilometra të cilat nisin nga grykderdhja e këtij përroi në kolektorin e Shamollit dhe deri në kthesa në afërsi të ujrave të ndotura, vaskave të ujrave të ndotura të qytetit të Korçës, i gjithë problemi ka qenë pjesa fundore, pra mos tërheqja si duhet e ujrave nga ana e pjesës fundore, çka sillte edhe probleme në pjesën e fshatit dhe në pjesën nëntë. Dhe ka filluar para 4 ditësh ndërhyrja në këtë segment. Vlen theksohet që do pastrohet një gjatësi për rreth 3.4 kilometrash me një densitet të aluvioneve të parashikuar sipas specialistëve tan diku ke 18 mm kub volume, të cilat do të hiqen dhe do të pastrohen tërësisht. Do të rregullojnë skarpatat e argjinaturës, si dhe rrugët ndihmëse të mbi argjinaturën e këtij kanali. Shpresoj që duke u bërë kjo punë, nuk do të ketë më problem ky përua, i cili për hir të vërtetës ka shkaktuar probleme, sepse vjen nga mali Moravës dhe pritat malore sipër janë shkatruar, çka sjell në momentet e shirave të rëmbyshëm sjell dhe shumë aluvione në formën e gurve. Por që themi që me pastrimin e pjesës fundore dhe me lehtësimin e tij për të derdhur ujrat në kolektorin e Shamollit, do zgjidhet çdo problem që ka pasur deri tani. Aliçkolli shpreh se punimet e ky prua priten të përfundoj për rreth 2 javë, duke i paraprirë kështu edhe rreshjeve të shiut dhe situatave problematike që mund të shkaktojnë kryesisht në periudhën e dimrit.